Restaurimi mjediseve kryesore të tij dhe rikonceptim për një ndër muzet më të rëndësishëm në vend. Muzeu i ikonave Onufri në Berat veç të tjerash në këtë sezon turistik ka një guid audio në tre gjuhë. Dhe tani janë të ekspozuara edhe 20 ikona të reja veç 173 të tjerave, të cilat ishin pjesë e linjës së tij ekspozicionale. Ikona këto të cilat gjendeshin në fond dhe nuk ishin ekspozuar më herët. Në mjediset e tij, përshtatur në ambientet e kishës Fjetja e Shënëmërisë, ishin edhe kryeministri Rama e ministri Akumbaro. Sot kanë 193 objekte. Jemi në pjesën e përshtatur për ekspozitën për vendosjen e koleksionit të Muzeut Onufri. Me koncepte të tjera dhe me një lloj dashamirësie, konceptuam këtë ekspozitë, të cilën e përvojëm gati një muaj më përpara, me kushte shumë të mira ekspozimi, me ndryqim LED, i cili i gjithë ndryqimi nuk vetëm shumë se 700 watt, i kësaj, është ndryqim pjesërisht i personalizuar dhe me... Për të disa të nëherë, Ministri Akumbaro flet për heqjen e plurit nga objekte me rëndësi të veçantë, ndër veprat që i përkasin piktorve ikonograf shqiptar, që kanë krijuar në shekujt 14 deri në shekullin e 20, Onufri, Nikola, Onufër Qiprioti, David Selenica, Konstantin Shpataraku, apo Qetirët dhe shumë piktor të tjerë anonim. Ne gjetëm në magazinat e drejtorisë rajonale, një sasi shumë të madhe ikonash në përdepo. Morëm i pastruam, depon e këthyem në laborator restaurimi, rimorëm restauratorët në punë se i kishin hequr, dhe në këto dy vite kemi nxjerë rreth 20 objekte e ikona të cilat janë restauruar nga e para dhe shfaqe për herë të parë publiku në pavionin e ri të muzeut. Mandej kisha e Shën Triadës, një monument ky ku ndërhy pas më shumë se 36 vjetësh, bëhet fjalë për një objekt që e shenjon kalanë e qytetit të një mbi një dritareve. Ndërhyrja e bërë në të ishte rikonstruksioni jashtëm dhe çatisë së kupolës. Kjo kesh dato në fund shekullin e 13 e filim shekullin e 14. Sipas informacioneve, struktura e mëparshme me tjegulla të vjetra bizantine, e thyer dhe e dëmtuar në pjesën më të madhe të saj, lejonte deportimin e urave si përfaqësor në kupol, duke sjell në këtë mënyrë degradimin e freskut në pjesën e brendshme. Ishte në një gjendje që mund të themi parfik ishte mbir pema brenda dhe ishte dal mbi çati. Drejtoria rajonale e Beratit, mbasi bëri konsolidimin e mureve të kalas dhe jemi duke vazhduar edhe në fronte tjera, ka mbaruar sot restaurimin e plot të kishës, të kupolës, të strukturës, duke bërë vërtet një restaurim model, edhe nga pikpamja cilësore, por edhe duke të rrequr gjithmonë shumë turist. Ndërkohë kemi gati dhe projektin e restaurimit të pikturës morale, për shkak të neglizhencës për dekada të tëra, përgjithësisht pikturat morale janë goxha në gjendje të rëndë, por të paktën kemi frenuar lagështirën, kemi restauruar gjithmonë të jashtmet, tani vazhdon puna brenda.